Në rrjetet sociale po qarkullon një video ku Luiza Illi i tregon Kiara Titos çfarë ka ndodhur në dhomën e rrëfimit. Më kanë bërë për 2 lek në dhomën e rrëfimit sepse hapa derën. Kush e ti që hap derën, çfarë kujton se të duket vetja, ka thënë ai. Dhe duke se nga mërzia, sapo ka nxjerr bllok produksionin.